Një shat janë rush. Madje në rubriken e lëndës së teknologjisë tek ditarët e maturantëve, zorë se gjendet not tjetër. Një shat e përfunduar nga dora një profesori të vetëm, do t'a lënë më tepër se gjysmën e gjeneratës së shkollës Alihadri në Pej, pa test të maturës në këta fat. Për 131 maturantëve, 83 nuk mundën me hyn test maturës për shkak të këtij profesori. Do me thonë, këj profesor na e ka hupa fotin e portisit edhe fotin e port prani, të provimit pranues në fakultet. Nxënësit thonë se nuk dalën mirë në teste pasi që nuk ua kishin mësuar atë se për çfarë u pyetën. Po përgjindja më e madhe e testit është pyetërisë. Na pyetërisë nuk kena njëri pi profesorit. Domethënë vetëm çka mësojnë na vet pi librit. Nga rreth 100 nxënës që u futën në riprovim, pak kaluan. Neve që kemi bërë ankesë për të në një lloj mënyre na u ka hakmar. Ankesat e tyre u përkrahën nga drejtori i shkollës. Ky punon shumë, po rezultati nuk po jep. Ky thot se mosim dhënësit i dha vretje, nga se mos dija nxënësve është edhe dështimi i tij. Nuk e kem shkruar vetë, vetëm kem tërheq vetën se kjo nuk bën, nuk po ecë, nuk po të funksionon apeshe. 30% është jashtëpërmbushjes detyrës. Me këtë rast po merren edhe në drejtorinë lokale për arsim, por që deri tash nuk morën një vendim. Ankesë zyrtare për këtë nuk morën në inspektoratin e arsimit deri të premten.